Zbardhet vrasja në Larush këtë fushkrujës ku u ekzekutua me breshëri plumbash në oporin e shtëpisë së tij, 43 vjeçari Gentian Betja. Policia e Tiranës, konkretisht Drejtoria e Krimeve të Rënda, ka arritur të zbardhë ngjarjen duke arrestuar dy nga autorët, ndërkohë që vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në atentat. Në pranga kanë përfunduar Edison Haxhiu dhe Ilir Beqaraj, i njohur edhe me mbiemrat Brahimi e Mançellari, të dy me precedent të mëparshëm penal. Policia konfirmon se autorët janë afruar tek banesa e Gentian Betjas me automjetin Land Rover me ngjyrë të zezë dhe pas kryerjes së atentatit, po me këtë automjet janë larguar në aksin rrugor Larush-Kthuman. Pas kalimit të mbikalimit të fushkrujës janë kthyer në fshatin Hasanaj, ku kanë djegur automjetin. Sipas policisë është vërtetuar se autorët janë larguar me një makinë tip Golf me ngjyrë të zezë, pa targa, duke ndjekur itinerarin nga vendi i djegjes automjetit në drejtim të rrugës kryesore Thuman Fushkruj, për t'u larguar më pas në drejtim të fshatit Buq. Fal kamerave të sigurisë është identifikuar mjeti tip Golf në pronësitë e Edison Haxhiut, po ashtu ka rezultuar se ky automjet është përdorur edhe nga Ilir Beqaraj. Nga kontrollet në banesën e këtij fundit është gjetur arsenal armësh, konkretisht dy pistoleta, njëra me leje, municion luftarak, radiomarse, pasaporta dhe karta identitetit të Kosovës të falsifikuara, si dhe aparate celular. Ilir Beqaraj akuzohet si autori dyshuar për vrasjen e Gentian Betjas, ndërsa Edison Haxhiu akuzohet për sigurimin e kushteve dhe mjeteve për të kryer atentatin. Armët e sekuestruara janë dërguar në laborator për të parë nëse janë përdorur ose jo në krime të tjera.